Këtë shtunë, emisioni Telekino do të ndiqni pjesën e dytë nga festivali I filmit I Cannes dhe intervistën ekskluzive me aktoren amerikane Alyssia Milano. You know, before I became an ambassador, I never quite understood sort of my purpose as a celebrity. E shtun, ora 18:00. Emisioni është mbështetur nga Vala dhe Post Telekomi Kosovës. I believe in you and you can be anything that you want to be.